Sigurisht një loje e fështirë në raste ku patëm raste të di ekipat, ne mendoj se ishim më gjinshëm në ato rastet, e shfridzum i dam di gola edhe, më të gjë loja shkonte në tjetësi, në mbajtëmjën e topit, me gjithat për ne ishin me rëndësi këto tre pika për vazhdimin e kësaj serie. Po sigurisht se në basë rezultatit di zero, ekipa vetë vetiu ndjen një letësim që ndikoj ajo edhe në lojë. Nuk duhet kështu të ndodhja, por në shpresojmë që në lojët e arshmat, e arshmet të reguim edhe ma seriositet, shfrytëzojmë rastet në onën e defensivës të kjena agresivitet edhe në këtë drejtim sigurisht se kjo ekip du të punojë.